Jepi qëtë edhe Preministri edhe Përmeti. Deni se gjash kryt do t'jem bërë. Do t'jem ditën dhe do t'jem natën. Në zdo kohë janë të tua, janë të mi pritën, përin me mua. Por, duhet të kenë në të qartë që zdo skenari të rezi i përndodhën në Vlorë, do t'jeti papa nushën dhe i pale jushën, sepse Vlora e atë në kora. Të mësojnë poezit Alia Slanit, në një që të kuptojnë që në Vlora nuk për e të shaka. Dhe tjetër që do t'i të rendo të trama, është që unë e kuptoj pëse i ka shqesimin të Ilir Meta, sepse i ka shqesimin se Ilir Meta përpiqet dhe bën gjithçka për të garantuar zgjedhje të lira dhe të ndershme. Dhe së dyti, sepse ai po përdor gjithë pushtetin e paligjshëm, siç e ka përdorur deri tani, për të bler, për të shantazhuar, për të korruptuar edhe opozitën. Dhe kuptohet që shpesh ka pasur suksese në këtë rrugën e tij, qoftë korruptimi, qoftë provokimi, dhe pengesa diga kryesore për të mos përmbytur përfundimisht demokracinë, shtetin e së drejtës dhe shpresat të pakta e shqiptare, ka që një vime. Kjo është i betej finale, kjo nuk është i betej si betejat e mbashme.